Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka qëndruar sot në Mitrovicën e Veriut, ku mori pjesë në përurimin e objektit të administratës tatimore të Kosovës. Nga atje ai ka deklaruar se institucionet e vendit funksionojnë në shërbim të të gjithë qytetarëve pa dallim. I pyetur nëse ka vizituar kryetarin e kësaj komune, Milan Radojević, ai ka thënë se ende nuk e ka bërë, por se do ta kenë mundësinë të takohen. Tutje ka deklaruar se në komunat në veri të Ibrit mund të bëhesh kryetar komune, por vetëm nëpërmjet zgjedhjeve të Republikës së Kosovës. Një ministër i qeverisë Kurti, ai dikasterit për familjen dhe vlerat e luftës çlirimtare, sot ka raportuar në Komisionin për të Drejtat e Njeriut. Andin Hoti nga kjo mbledhje u deklaruar rreth ekspozitës me të dhëna të pasakta për masakrat në Kosovë, duke thënë se bëri krejt çka i takon si ministër. Njëherë më u tregu që në Republikën e Kosovës mekanizmat të institucionet janë ndarë në fushën e tij. Rrjedhimisht, mekanizmi ose instituti që bën përmbledhjen historike nuk jam unë, është instituti historik. Institucioni që bën verifikimin e fakteve është Instituti për Krimet e Luftës, IKKL-ja, që është i themeluar para 2-3 vitesh. Ministria e ka për mandat reagimin, mbrojtjen e vlerat të luftës, reagimin kur ato cënohen. Dhe çka kum bëu unë është nuk po them që jam i parë, por ndër parë që kum reagu për këto për ekspozitën që ka qenë shesh. Veç një post në Facebook apo? Çfarë do të kum bëu është kum bëu thirrje ndaj prokurisë. Jo, përveç atij postimi në nuk që ndërprerni ministrin. Po në takimin e Komisionit për të Drejtat e Njeriut nuk munguan përplasjet mes deputetëve, ku ai LDK-s Armand Zemaj u ballafaqua me kryesuesen e takimit Fatmire Mullaxha Kolçaku. Historike i përkthejnë çështje teknike. Kush është teknik me dalë me vendos një pan ose diçka, dhe në kjo është për keqardhje. Për keqardhje dhe ti që po bën politik vazhdimisht me këto tema, pe ndërlidh me aty ku s'duhet. Ministri nëse konsideroni me këshilltari ku i ka qenë. Ma e rëndësishme o kjo se ju doni me hedh diku gurin një njeri që në kohë është karku për një çfarë do arsye, për diçka që ekziston një proces hetimor. A ki kërku përgjegjësi nga kryetari i komunës Prishtinës për vendosin e kësaj ekspozite. Po ajo është ndërmasa që ndërmas zotni. Ministër, e keni fjalën se deshti edhe deputeti. Dëgjoj, a ke lexuar librin edhe jep na kret citoni kret sakt. A ja ke tërheq fondet, a ja ke kërku kthimin e fondeve. A është ministri këtu përgjegjës për ato për atë ministri? Unë të përpyeta për aty ku ki kompetencë ti. A ki kërku përgjigje institucionale? Ku ki kompetencë ti? Ti kërkon subjektin ton politik aty. Urna do të them se unë është veçoni po më vesh më përgjigj në ato që ata. Dëgjoj përgjigjen, mos ik deputet. Nuk i punë më të rëndësishme se me këto. Komisioni i posaçëm për shqyrtimin e kandidatëve për emërim në gjykatën kushtetuese ka filluar mbledhjen e së mërkurës. Në renditje është vetëm një pikë intervistimi i kandidatëve për gjyqtar në gjykatën kushtetuese. Në fillim të takimit, mediat janë lejuar të marrin vetëm pamje, ndërsa mbledhja është e mbyllur për media. Presidenti Amerikan Donald Trump ka njoftuar se në orët e para të së mërkurës me kohën e Kosovës se pajtohet për një armë pushim 2 javor të propozuar midis SBA-s dhe Iranit, nëse trafiku i anijeve lejohet të lëvizë nëpër ngushticën e Hormuzit. Izraeli ka njoftuar po ashtu se mbështet vendimin e Trumpit për të pezulluar sulmet ndaj Iranit, por ka shtuar se armë pushimi 2 javor nuk përfshin Libanin. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer ka udhëtuar të mërkurën drejt Xhirit për të zhvilluar bisedime me liderët rajonal në përpjekje për të siguruar që ngushtica e Hormuzit të hapet përgjithmonë, pas anëpushimit mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit njoftoi zyra e tij. Anëpushimi mes SBA-s e Izraelit dhe Iranit është pritur me padurim nga tregtarët e naftës. Rruga jetësore e transportit detar, ngushtica e Hormuzit, përmes së cilës rreth 1/5 e gazit natyror të lëngshëm dhe naftës bruto në botë është rihapur. Dhe kalimin e sigurt nëpër të e ka konfirmuar edhe Irani të mërkurën. Çmimi i naftës në Kosovë ka shënuar rritje krahasuar me çmimin e djeshëm të publikuar nga Ministria e Tregtisë, ndërkaq çmimi i benzinës ka mbetur i njëjtë. Në vendimin e publikuar të mërkurën, çmimet maksimale janë €1.89 për litër të naftës, ndërkaq €1.46 për litër të benzinës. Ndërkaq çmimi i gazit është 77 cent për litër. Pas arritjes së armëpushimit 2 javor mes SBA-s dhe Iranit, çmimet e naftës në tregun botror kanë rënë ndjeshëm, me më shumë se 13.5% në $94 për fuqi për naftën bruto Brent.
Një ngjarje e rëndë është raportuar se ka ndodhur në komunën e Gjakovës. Atje dyshohet se prindi ka sulmuar seksualisht të bijën e mitur. Rasti është raportuar në policinë e Kosovës nga nëna e 19 vjeçares. Për këtë ngjarje nga policia njoftuan edhe në raportin 24 orësh, ndërsa prokuroria bëri me dije se do të kërkojë masë të paraburgimit për të dyshuarin. Rasti po trajtohet edhe nga qendra për punë sociale në këtë komunë. Policia e Kosovës ka njoftuar për bastisje që ka kryer në një shtëpi dhe objekt në Mitrovicën e Jugut. Në komunikat bëhet e ditur se nga bastisja janë gjetur dhe sekuestruar një armë gjate e modifikuar, një karikator, 25 fishek, një granat dore, një peshore ngjyrë zezë, një gzhoj dhe 9 gram substance dyshuar narkotike. Lidhur me rastin në cilësinë e të dyshuarit është arrestuar një person ndaj të cilit është iniciuar rasti penal, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedimi pa autorizuar i armëve dhe posedimi substancave narkotike, thuhet me sirash në njoftimin e policisë. Një grua po hetohet për veprën penale prezantimi rem pas një rasti të evidentuar në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari. Sipas raportit 24 orësh të policisë, rasti ka ndodhur më 11 mars rreth orës 15:30, derisa e dyshuara ishte në proces të udhëtimit nga Prishtina për në Düsseldorf. Gjatë kontrollit dhe prezantimit të dokumenteve, ajo dyshohet se ka paraqitur një pasaport diplomatike, një letërnjoftim dhe një distinktiv, të cilat autoritetet i kanë sekuestruar si prova materiale. Me vendim të prokurorit, këtë martë është iniciuar rasti ndaj saj për procedim të mëtejshëm. E dyshuara është liruar në procedurë të rregullt. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka kujtuar ditën kur misioni SBA-s në Prishtinë u shndërrua zyrtarisht në ambasadë 18 vjet më parë, më 8 prill 2008. Me Kosovën zyrtarisht si shtet të pavarur dhe me vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, hapi tjetër ishte të pasqyrojë kjo marrëdhënie në praninë tonë diplomatike. Më 8 prill 2008, statusi i misionit të SBA-s në Prishtinë ndryshoi zyrtarisht nga zyra e SBA-s në ambasadë të SBA-s. Si rezultat, titulli zyrtar i misionit u bë Ambasada e SBA-s në Prishtinë, shkroi Ambasada Amerikane në një postim në Facebook. Një koment i bërë nga një shqiptar i Kosovës në një postim të NASA-s në rrjetet sociale ka tërhequr vëmendjen edhe të administratës kombëtare aeronautike hapësinore amerikane. Ai e vuri në pikpyetje autenticitetin e disa pamjeve të hënës të publikuara nga NASA dhe të realizuara në misionin Artemis II. Në postimin ku paraqiteshin pamje të realizuara nga anija kozmike Orion gjatë fluturimit rreth anës së fshehtë të hënës, qytetari nga Kosova pyeti pse nuk duken yjet në fotografi dhe sugjeroi se pamjet mund të ishin krijuar nga inteligjenca artificiale. Reagimi nga NASA nuk vonoi. Pas vetëm 5 minutash, NASA ju përgjigj drejt për drejt, duke shpjeguar arsyen shkencore pas mungesës së yjeve në pamje. Ne s'mund t'i shohim yjet në këto imazhe sepse yjet duken relativisht shumë të zbet në krahasim me hënën, e cila është shumë afër dhe reflekton shumë më tepër dritë. Kamerat mund të kapin vetëm një interval të caktuar midis pjesëve më të ndryshme dhe më të errta të një skene, thuhet në njoftim.